Duke marrë parasysh edhe zgjedhjet e Podujevës, edhe të më që dokumentat e Unmikut që nuk pranohen, që pri ka skadu validitetin, ndërsa personat që kanë dokumentat e Unmikut e ndodhen në regjistrin civil, krijojnë një pasaksi në listën e votuesve, Këshilli për Operacione Zgjedhore në mënyrë unanime ka rekomandon KQZ-s për aprovim që të gjithë personat që kanë dokumentat e Unmikut, e të cilat ndodhen në listën e votuesve të largohen, por në moment që, do të thënë, lista votuese e preliminare që publikohet, të mos të përfshi personat që kanë dokumentet të Unmikut. Preliminare, një ka që me pas mundësi, rastësisht që ose përvjellet në gavim që me pas mundësi mu korrigjo. Po, faleminderit. Si që dini, dokumentet e Unmikut tashmë nuk janë të vlefshme që nga viti, nëse nuk janë gabim, që nga viti 2013, nuk kanë validitet, dhe me gjitha të ndodhen në listën e votuesve dhe, si që tha, valimi kontribojnë në pasaktin e listës votuese dhe në keqpërdorime eventuale, dhe plotësisht me të drejt, Këshilli për Operacione Zgjedhore rekomandon KQZ-n që të kërkoj nga Agjencioni për Regjistrin Civil që këta persona nështa jo të largohën plotësisht nga lista, sepse na nuk mund të largohën, po të pezullohën. Një hapë më tutje kishë qenë që ky formular me qenë edhe në aplikacionin online, të cilin e ka një KQZ-ja, por fatkesisht ajo s'ka kalu në kosë, por për në kosë ka kalu disa modifikimet të thjeshta të formularit, të cilin sa do kudo pak ja thjeshtojnë qytetarit me plotësu këtë formular. Shqyrtimi dhe miratimi analizës dhe raportit me të gjeturat për identifikimin e mangësive dhe sfidave të trajnimi gjatë procesive zgjedhor 2009-2019. Kjo analizë identifikon disa prej defekte që kanë ndonë në zgjedhjet e kaluara, edhe ku njëna prej tyre është mos përgjegjësia direkte kush është përgjegjës për trajnime. Ajo çështje që ngrit edhe në mbledhjen e djeshit të KQZ-s. Kështu që analiza jep disa rekomandimet konkrete që të ketë një organogram të qartë të përgjegjësive për trajnime, që keni në faqen e fundit, po ashtu në bazë të analiza në faqen e fundit mundini me pa disa anketime që ka një farë mos kjartësi kush është përgjegjës, përdojmë, kanë bë një anket me zyrtarët komunalë, të cilët ku prej 38 respondenteve, 22 kanë kërkuar të rikëtet praktika që ka qenë e më hershme, së kom këtoj e cakë për 2013, këndu si ka qenë kërë e fundit, 16-ën, ku divizioni trajnimeve është përgjegjës në mënyrë të plotësishme për trajnime, që të ketë një farë përgjegjësie. Edhe një adresë. Edhe një adresë kush është pajtor, po. Trajnimet, zakonisht, janë të centralizuar. Edhe që që kemi edhe në bazë të regulore së KQZ-s. Sepse duhet me ditë cilë është personi përgjegjës për organizimin e trajnimeve. Ku koordinimin teren përfshihet zakonisht në koordinimin dhe në organizimin. Për mbajtja, përgjegjësia, edhe për materialin, duhet më koni centralizuar. Që është me rëndësi që antarët e këshillave të vend votimeve duhen mu trajnu njëjtë në cilën do komunë për si cilën do vend votimeve. Sekretariati ka analizuar të gjitha qendrat e votimit dhe ka paraqet disa rekomandime me qëllim që t'i afrojnë sa ma shumë votues me qendrat e votimit edhe që identifikoj ato qendrat e votimit që i plësojnë të gjitha kushte. Po së qërisht, një theksu konë që të gjitha qendrat e votimit me pas pjerinat për personat me aftësitë të kufizuara,
edhe që të ketë bashkëpunim sa më të ngushtë me institucionet tjera shtetërore, me komunat ose me Ministrinë e Punëve, Ministrinë e Arsimit. Po, po ashtu është një prej rekomandimeve që të përdoren, sikur se që ka qenë në analizën për votues që kemi trajtu gjatë ditë të kaluar, që të përdoren sa më shumë shkollat fillore, se cilat janë, cilat edhe ashtu ndodhen në më, sa më afër qytetarve. Që to janë pikat kyqe të kësaj analize, ku edhe ka, është lise të gjitha vendotime. Por tash po ashtu, në pas planit të regullt, sekretariati ka për obligim mi verifiku të gjitha qenër të votimit për gjithjet, para se më aprovojë. Shumica këtyre rekomandimeve ndërlidhen me ligjin për zgjedhjet. Kërkesën për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit që nënkupton reformën. Që na mundemi me. Po, është e vërtetë këtu edhe te afatet, tash shënë te afatet që lidhet me ne, për shembull, po jo 48 orë, po 96 orë. 96 orë në situatën e tillë, çfarë jem tash është i pa aktivueshëm sepse i kje 39 ditë zgjedhje, nuk mbaret nga KQZ-ja. Në pjesën e saj që është KQZ-ja, është e mirë e mirave kjo që është po pastrimi i listës. Plus me këto dytën që marrën vendimin, për them që ka më pas një pastrim shumë të madh listës për herë të parë me një normë të tillë, se edhe viteve tjera ke pas pastrime për 30.000, 20.000, po këtë vetë duket që është trend më i mirë. Prandaj është mirë që këto rekomandime që vinë nga misioni bashkuese BE-s në plotni të zbatohen, por këto në këtë vend e këni që shumica aty në lidhen me ligjen për zgjedhje që edhe njerë po tëmë ka nevoj imediate që të plëcohet dhe të ndryshohet. Thank you.